Ekziston një arsye pse unë s'kam reaguar. Arsyeja pse s'kam reaguar është që ditën kur unë kam lexuar reagimin, për mua nuk ka qenë as i rëndësishëm. Pse? Sepse për mua personalisht, kush e si flet, kush e çka poston, në asnjë rrethon mu nuk ma ndikon mendimin tim të lirë dhe të drejtë për çështje kaq esenciale. Në qovë se diku shkoa diqka për të kundër argumentu për ato që i them unë jam e gatshme me dalë edhe në debate publike, edhe në debate private, kur ato kërkojnë një den. Por, për shkak që kanë reagu në mas të madhe dhe shoqëria civile, mediat dhe qytetarë thjesht Republikës Kosovës, unë po du me arë të pika tjetër, që premtën, unë nuk kam qenë zani i qytetarëve të Republikës Kosovës, kanë qenë ata zania. Dhe mendoj që ky është një borxh reciprok, që në rastet kur ne jemi këtu për të thirr interes publik, po vret që ata i kemi para vetës. Në rastet kur ne duhet të mbështesim interesin e tyre publik, fatkeqësisht ata gjithmonë marrin këto. Dhe për mua është e papranueshme të degradohet vetëm në çështje politike interesi i një transmetuesi publik. Ktu e keni rekomandimin e Komisionit për Buxhet. Keni refuzim të vazhdueshëm të auditimit gjeneral, të vazhdueshëm nga menaxhmenti, ka shi cilit bordit nuk e ka marrë asnjë veprim për këtë refuzim. E keni pikën tjetër që flet për dështimin e përpilimin strategjis afatgjate që është kërkes ligjore. Është dështim i këti bordi që nuk kanë ardhë bashkarish me një propozim të tjilë. E ki shkeljen e njëni 12 bi produksionet e pavarura dhe ligjën e prokurimit publik. Në qoftë se, këto qështi nuk janë mjaftushëm të rëndësishme për juve, është e dhimshme që nuk janë, dhe është edhe ma e dhimshme që po e politizoni edhe këtë temë, për mu, personalisht. Me politizu 13-12 milion euro vitit, gjepi qytetarit Republikës Kosovës, edhe me thonë, une po e mbyllë rekomandimin e Komisionit për Buxhet, nuk po më interesojnë qka kanë rekomandu këta, nuk po më interesojnë qka kanë trajtu këta, as krejt këto shkeli që ju jeni tu i përmenë sot, të kompetencave të këti bordi, të nenit 28, të nenit 29, nuk po më interesojnë se po më vendosë qdo shkarkim me e qujtë politik. Ndoshta dhe ka me pas shkarkime politike, ndoshta, nuk e di. Por dalimi zoti Lushtaku dhe zoti Veliu bëhet atëherë ku ju nuk e përdoni këtë refren për se cilin shkarkim. Sepse me thonë që bordi i RTK-s ka performu mjaftushëm për me justifiku 13 milion euro që i pranojnë, për mu është e pa pranushme sot. Për me folë vetëm për qështje politike, pa e përmen asë një qështje të veprimeve, ose mos veprimeve të bordit, që bjen kompetenca në 28 dhe 29 ligjit për RTK-n, për mu është shokuse sot. është shokuse sot, sepse unë ndoshta jam për herë të parë në politikë. Ndoshta edhe kjo është që thuj nuk përdi, është aspekti pozitiv, a negativ, a naivitet, që unë përpres ma tepër, nuk e di. Por, në qoftë se pas 5 viteve, 10 viteve në politikë, degradon diskursi politik në pikën që edhe qështi kaq esenciale, nuk pëmrim me një komision tilë, me i diskutu në substancë, për mu është seriozisht shumë e qëditshme. Shumë është e qëditshme. Për momentin, asë nuk po du mo me hyrë në qështi të auditimit, në qështi që asë njëherë nuk u shqyrtu sa kësish zbatimi efektiv i kodit etikës, fakti që inspektorat i punës pëmerë vendime që s'jon përfil kriteret, edhe ne flasim për politikë. Po me gjas, prap du me prit më bu populli zani, jonë që shu bu të prantën. Apo, sepse këtu na e një vështë politikë. Atër, unë nuk përdu me hyma tepër, seriosisht nuk ka këtu diskurs të debatimit substancial të bordit RTK-s, unë e mirë pres shumë në shkrymin e memorandumit të mirë kuptimit me ambasadën britaneze, me qëras në të ndryshme, do të kërkojnë nga ju që në emër të këti komisioni të i bëjmë kërkes kryesisë së këti kuvendi, që RTK-n, KPM-n dhe Këshillin e Pavarur Mbikëqyrës për Shërbimin Civil, të listoj në agjenci dhe organet që mbikëqyren nga ambasada e Britanisë së Madhe. Sepse ajo që kam kuptu është që ky memorandum i mirë kuptimit nuk i ka listu organe dhe agjenci që do të mbikëqyren, por me gjithat është e kufizuar në një formë në ato që do të mbikëqyren, dhe për mu është esenciali që të përfshihet edhe këto që i përmenda në këtë listem. Pra ndaj, sigur se kom boftes dëritash për gjithë shoqërinë civile me qenë thyrës të transparencës e këtyre proceseve, do të kërkoj prapë, dhe zoti Lushtaku, në qopë se këta persona që zgjidhen, nuk performojnë prapë,
unë do të kërkoj përgjegjësit njëjt prej tyre, që është po kërkoj prej këti bordi. Për mu, absolutisht nuk ka rëndësi kush i emron ata. Personi që unë jajat djetë në qovë se jam në komisionin ad hoc dhe nuk performan, dhe merë vendimet të tila të kundër liqme që shkojnë dam gjelë i zyudetuarit Republikës Kosovës, unë kom e bo këto rekomandimin edhe kërkesën që me trajtu shkarkimin. Në qovë se flasin për vetën politizem, lutëm të kesh kujdes se jo të gjithë mund trajtuemi si politikë. E para, e dyta, ku e hynë hak se cilit antuar të ti komisioni, kur po fletë për qështje shumë specifikë.